prej fillimit e kemi cilësu drita, ndoshta po të kishte qenë drita para një 2 vjetë ose 3 vjetë që ka qenë, atëre balkoni kishte me mirë shumë herët mbrapa me ato që ka pos drita më herët. Kësaj kanë imu drita me ndrimin e trenerave shumë, me probleme që ka pos me formën një konstante drita, ndoshta sepse po të kishte qenë po tham drita më hershme, në atë periudhën kur balkoni kishte 6 gjira apo 7 pa fitore, atëherë mendoj që aty kishte me pos shkputje nëse drita kishte me qenë në formën e mirë edhe në ato që ka treguar më herët. Thjesht, mendoj se edhe në fillim i kemi cilësu këtë dy skuadra që kanë me qenë pretendente. Balkoni ka dolë kampion, nuk është befasi, po të kishtë dolë edhe drita, ndoshta nuk kishtë me qenë befasi. Por unë mendoj që Balkoni jo si vjetë kampion, jo me ato që ka tregu që ka qenë shumë ma i fort, apo shumë ma, diçka ma shumë se kundështor, po fol kundështorve tjerë e pikresh, po thamë prapë fol drites, i cili ka posë shumë rjoti gjatë kësoj periudhë. Sotri Dragusha, apo